Kam një marrëdhënie të çuditshme. Ana Gjebrea flet për teatrin dhe befason me ato që thot për arditjen, më streson. Ana Gjebrea, vajzë artisti Ardit Gjebrea, ka qenë ftuar në një emision ku foli për pjesëmarrjen e saj në Eurovision dhe detajet e përgatitjes. Gjatë intervistës ajo zbuloi edhe pak detaje për jetën e saj dhe prindrit dhe raportin me ta. Kur jam vetëm me mamin i them dua babin, sa i më ndihmon dhe suporton, ndërsa kur vjen i them X më streson. Kam raport shumë të çuditshëm me të. Është prehur Ana duke lënë të kuptohet se ai është edhe personi që e ndihmon dhe i ri prapë.